Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizioni Publik të Kosovës. Parlamenti Evropian sot voton tekstin për të cilin janë marrë vesh vendet e Bashkimit Evropian që edhe kosovarët të udhëtojnë pa viza në zonën Schengen. Pas hedhjes në votim edhe në Parlamentin Evropian, hapat e mbetur për këtë proces janë që akt ligjor të nënshkruhet nga përfaqësuesit e institucioneve të BE-s, i cili pritet të nënshkruhet nesër. Me këtë votim, hiqen të gjitha dilemat ku qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza nga data 1 janari viti 2024. Vendimi duhet të publikohet në gazetën zyrtare dhe liberalizimi i vizave hyn në fuqinë afatin e dakorduar nga 1 janari viti të ardhshëm. Kosova mbetet i vetmi vend në Ballkan dhe Evropë që nuk gëzon liberalizimin e vizave, edhe pse i ka plotësuar kushtet para disa viteve. Kanë mbetur edhe pak ditë deri në zgjedhjet e parakoshme për kryetar të Mitrovicës së Veriut, Lepo Savicit, Zveçanit e Zubin Potokut. Qytetarët e Veriut në këtë zgjedhje do të hedhin votën në 19 qendra të votimit, 6 prej të cilave do të jenë të rregullta, kurse 13 do të hapen në kontejner si qendra alternative. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë ka publikuar të gjitha lokacionet se ku do të hapen qendrat alternative të votimit, ani pse ende nuk e kanë bërë të ditur se kur do të vendosen kontejneret në këto lokacione. Ka mbetur më pak se një javë nga zgjedhjet e parakoshme në 4 komunat veriore. Qytetarët e Veriut në këto zgjedhje do të hedhin votën në 19 qendra të votimit, 6 prej të cilave do të jenë të rregullta. Nga 19 qendra të votimit, 13 do të hapen në kontejner si qendra alternative. Një nga këto qendra do të hapet këtu në rrugën Ivo Lola Ribar, pranë stacionit autobuse në Veri, ku qytetarët do të drejtohen kutive të votimit. Komisioni Qendror Zgjedhor tashmë ka publikuar makinën kërkuese ku qytetarët me të drejtë vote në Mitrovic, Lepo Savic, Zveçan e Zubin Potok do të mund të gjejnë qendrën e tyre të votimit në të cilën do të hedhin votën këtë diel. Megjithatë, disa nga qytetarët e Veriut thonë se nuk do të dalin fare në këto zgjedhje. Jo. Jo, lërësht heqe që se kur gjupi shtetës kom fitu. Që njësë të 3 vjetë jetojmë, kur gjupi këtyne, ishë kërkuese ta ka një mu. Ne. Për çfarë zgjedhjesh e keni fjallën, nuk e di. Unë jam i moshuar, ju të rinjë të merruni me tu. Një host të çështjeve politike thonë se organizimi i zgjedhjeve në qendra alternative të votimit nuk është mënyrë duhur e organizimit të procesit zgjedhor. Po kjo është një vetë poshtërim i shtetit Kosovës. Ose duhet më po zgjedhë në qështë duhet, ose më smi bo ato fare. Nuk bohën zgjedhje, dhe më thonë, duke bërë akrobacionet e tila, çfarë ka bërë Komisioni Qendror Zgjedhor. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, tashmë kanë publikuar të gjitha lokacionet se ku do të hapen qendrat alternative të votimit, anipse ende nuk e kanë bërë të ditur se kur do të vendosen kontejneret në këto lokacione. Për të koordinuar për zgjedhjet në 4 komunat veriore, Kryeministri Kurti takoi ambasadorin e OSBE-s në Kosovë, Davenport. Në njoftimin e qeverisë, thuhet se në takim u diskutua edhe për fushat e përbashkëta të bashkëpunimit mes OSBE-s dhe qeverisë së Kosovës. Sipas njoftimit, Kryeministri në këtë takim ka theksuar rëndësinë e mbajtjes së zgjedhjeve lokale si obligim kushtetues e ligjor, por edhe si procedurë legjitimitet demokratik për institucionet në shërbim të qytetarëve. Dhomat e specializuara në Hagë edhe sot po vazhdon dëgjimi i dëshmitarit të dytë të mbrojtur në rastin gjyqësor ndaj krerëve të UÇK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Kresniqi e Recep Selimi. Sapo nisi seansa, prokuroria kërkoi që ajo të mbyllet gjatë të marrjes në pyetje të dëshmitarit. Dje ka filluar dëshminë e tij dëshmitari i dytë, i cili thanë se është antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe se ka qenë prezent në daljen e parë publike të UÇK-s. Në rastin ndaj krerëve të UÇK-s, javën e kaluar filloi procesi i paraqitjes së provave nga zyra prokurorisë speciale me dëgjimin e dëshmitarëve. Ndërkaq akt akuza e parë kundër tyre u konfirmua me datën 26 tetor të vitit 2020 dhe u bë publike me datën 5 nëntor të po ati viti.
Flasim tani për sulmet verbale dhe ato fizike kundër gazetarëve që raportohet se janë shtuar dukshëm në vitet e fundit. Bazuar në raportin e institucioneve të drejtësisë, vetëm gjatë vitit 2022 janë raportuar 20 raste të sulmeve kundër gazetarëve. Përfaqësues të organizatave monitoruese të drejtësisë thonë se dënimet jo meritore të shqiptuara ndaj sulmuesve janë ndër faktorët që po ndikojnë në cënimin e fjalës së lirë. Ata bëjnë thirrje që të ashpërsohen masa ndëshkuese për rastet e tilla. 20 raste për veprat penale kundër gazetarëve janë trajtuar nga policia e Kosovës gjatë vitit 2022, prej tyre 12 raste me kanosje. Si pas raportit të policisë për periudhën janar-prill të këti viti, janë iniciuar dhe trajtuar 2 raste. Prokuroria themelore në Prishtinë gjatë vitit të kaluar ka pranuar 12 raste, ku janë dëmtuar gazetarët e medjave të ndryshme në vend. Prej tyre, prokurori shtetit ka ngritur 7 aktakuza kundër të pandehurve dhe i ka deleguar në gjykat për trajtim të mëtejmë, derisa 4 prej tyre janë në procedurë të hetimit. Ndërsa drejtori Institutit të Kosovës për drejtësinë e Hatmi Ftaraj, thot se kritikat ndaj gazetarve nga disa përfaqësues të institucioneve, por reflektojnë edhe te qytetarët. Kemi parë që së paku në 2 vitet e fundit, gazetarët janë cak i kritikave nga ana vetë pushtetit, nga ana e këshilltarëve, nga ana e ministrave, nga ana e qeverisë, e cila pasaj sigurisht se kjo po reflektohet edhe tek qytetarët. Në bazë të monitorimit që Instituti i Kosovës për drejtësi i bën në sistemin e drejtësisë, ndel që dhe në ato raste kur kërcënohen, kur sulmohen gazetarët, gjykatat shqiptojnë kushtojse dënime qesharake, ku shumicën e kohës janë ose dënime me gjobë 300-500 euro, ose dënime me kusht. Kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës Gjemal Regja thot se kohët e fundit ambienti i të bërit gazetari është vështirësuar dukshëm. Ne angazhohemi vazhdimisht që të bashkë me partnerët e ndryshëm, pra duke përfshirë organet vendore dhe ndërkombëtare të sigurisë në Kosovë, të koordinojmë veprimet tona në mënyrë që puna e gazetarëve të bëhet e papenguar nga faktorët e jashtëm, sidomos për shkak të faktit që puna jon ka interes kaq të madh publik. Sulmi i fundit ka ndodhur 2 ditë më parë kundër gazetarit të Radiotelevizionit të Kosovës, Islam Haxhiu, i cili është sulmuar në Pej ku kishte shkuar për të marrë informacione lidhur me rastin tragjik të vrasjes së nënës nga i biri. Kryetari Aleancës për Ardhmin e Kosovës, Ramush Haradina, i ka kujtuar betejën e Marecit dhe masakrën në Makoc, ku u vran e u masakruan 124 civil. Si pas ti, muaj i prill i vitit 1999 për shumë familje të Lapit e të Gollakut ishte shëndruar në ditë krimit të paparë. Haradina i shkroi në rrjetin social Facebook se ushtria, policia dhe paramilitarët serb vran dhe masakruan civil të pafajshëm, duke mos kursyer fëmijë, vajza, djem, gra e pleq, ndërsa theksoi se sakrifica e të rënëve është gjithherë motivim për ta dashur dheun e për ta ruajtur lirin. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdulla Hoti tha se projekt ligji për tatimin në pron duhet do t'i bëj në fakt lëmsh komunat dhe se do të ketë ndikim negativ në të hyrat vetanake të tyre. Sipas tij, ky projekt ligj do t'i trefishoj normat e tatimit për prona me vlera të mëdha. Ai tha se kjo çështje e qeverisë është tepër e keqe dhe se po bëhet pas një konsultim me komunat dhe bizneset, si dhe tregon mungesë të seriozitetit dhe profesionalizmit në qeverisje. Edhe gjatë këtij muaji të Ramazanit, qytetarët janë përballur dhe janë ankuar për çmimet e larta të shumë produkteve ushqimore. Ata thonë se me parat që dikur mbushnin plot shportat, tani nuk po mund t'i blejnë as gjysmën e produkteve. Ankesa ka ngritur edhe kryetari i organizatës konsumatori, Selatin Kaçaniku, i cili ka kërkuar që të merren masa në mënyrë që çmimet të zbriten. Shpenzoi rreth 40 euro për të blerë produkte ushqimore, por shporton thot se nuk e ka plot si herëve tjera. S'ku marrë kur gjë, këtu e në 4 ere i mora, por nuk e në kur gjë këtu. 4 ere ati e kishe mush gati ku e shporton plot, sa ati e përshe që s'ka kur gjë. Rreth 40 euro për produkte ushqimore të djelen i shpenzoi edhe ky qytetar, i cili u ankua për çmimet e larta.
Po ndikon për çdo familje kjo. Sa është shumë i madh tash. Në krahasim me vitet e kaluara është shumë shumë i madh. Ankesa patën edhe qytetar tjerë, të cilët thanë se me pagat e ulta është vështirë që ti përballojnë këto çmime. Kërko nuk janë nisaj. Çmimet ka dallojnë. Çmimi fis artikli për artikli dallon shumë. Çonë gjeta me lirim do ujë mora. Dikon është mashtraj, dikon ma lirë. Tash po shihet rrogat, pensionet, kur që s'ka kur farë rritje tyne, a shtrejtimi në gjithë kënd nivel tash? Shtrejtjem, shtrejt. Në krasim e qysh kanë qenë për para, shtrejtjem. Kryetari organizatës konsumatori, Selatin Kaçaniku, thot se ngritja e çmimeve të shumë produkteve është e parësueshme, andaj edhe ka kërkuar që të merren masa në mënyrë që ato të ulen. Qeveria duhet të interesohet të shohë se çfarë do të bëjë, sepse këto ngritje çmimesh janë plotësisht të parësueshme. Ministria e Tregtisë Rozeta Hajdari ka deklaruar ditë më parë se pas uljes së çmimit të naftës do të ketë edhe zbritje të çmimeve të produkteve bazë. E një ose ekonomistë thonë se Kosova edhe më tej nuk po arrin të krijojë një mjedis të përshtatshëm për tërheqjen e investimeve të huaja direkte. Sipas tyre, me shtrejtimin e energjisë elektrike e ngritjen e çmimeve të shumë produkteve, investitorët e huaj mund të shohin si alternativë bartjen e kapitalit të tyre në shtetet të tjera të rajonit. Shtrejtimi i energjisë elektrike, ngritja normës mesatare të interesit nga bankat e çmimet e larta të shumë produkteve, por rrezikojnë investimet e huaja direkte në Kosovë. Kështu të paktën thonë njohës të ekonomisë, sipas të cilëve investitorët e huaj tashmë kanë shumë arsye që kapitalin e tyre ta bartin në shtetet e tjera të rajonit e jo në Kosovë. Kosova është në alin e ndërpamtore si shtet problematik, duke morë për bazë edhe që shtet politike me Serbinë. Edhe ngritja e çmimit të energjisë elektrike ka më ndiku të investitorët e huaj, sepse nuk ka stabilitet të energjisë dhe në një vend që s'ka stabilitet të energjisë, atëherë edhe investitorët përtojnë të vinë dhe të investojnë. Ekonomia vendore dhe në një shtet nuk mund të funksionon pa mbështetjen bankare. Kur aja është e lirë, ekonomia është më lirë dhe më shpejt e zhvilluar. Kur aja është e shtrejt, ekonomia është më shtrejt dhe është më pak atraktiv për investitorë. Ndërsa njohësi i ekonomisë, Hamdi Malushaj ka thënë se qeveria duhet të josh investitorët e huaj, duke u ulur taksat. Gjithçka është në drejtimin e kontra interesit biznesit. Ti mundesh me josh, me i letue në taksa, me ju kriju rrëfona më të mira, edhe mësë me ti marë Macedonia, Serbia, Malizia, Shqipëria ose kushdo për rreth. Si pas Bankës Qëndrore të Kosovës, vlera investimeve të huaja direkte gjatë vitit të kaluar në Kosovë ka rritur në shumën prej 772.3 milion eurosh. Prezidenti brazilian është kritikuar ashpër nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës se po i shërben propagandës ruse dhe kineze, pasi në vizitën e tij në Kinë, ky i fundit deklaroi se SBA nuk duhet ta inkurajojë luftën në Ukrainë. Shtetet e Bashkuara kanë kritikuar ashpër presidentin brazilian Luiz Inácio Lula da Silva për komentet e tij se Shtetet e Bashkuara po inkurajojnë luftën në Ukrainë. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara, John Kirby, akuzoi Lullën se po bën papagallin e propagandës ruse dhe kineze. Lula, i cili ka paraqitur veten si ndërmjetës i paqes për t'i dhënë fund konfliktit, ka thënë gjatë fundjavës se Shtetet e Bashkuara duhet të ndalojnë së inkurajuari luftën dhe të fillojnë të flasin për paqen. Kina publikoi një plan paqeje në shkurt, i cili nuk kërkon në mënyrë eksplicite që Rusia të largohet nga Ukraina, kurse Lavrov, i cili vizitoi Brazilin të hënën, tha se Moska ishte mirënjohëse ndaj miqve brazilian për kuptimin e tyre të qartë të gjenezës së situatës. Ne jemi mirënjohës për dëshirën e tyre për të kontribuar në gjetjen e mënyrave për të zgjidhur këtë situatë, ka thënë Lavrov.
Në përgjigje të akuzave amerikane, ministri i jashtëm brazilian Mauro Vieira ka thënë se nuk e di se si dhe pse John Kirby arriti në atë përfundim, por se nuk pajtohet as pak me deklaratat. Brazili nuk i është bashkuar vendeve perëndimore në vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë dhe ka refuzuar kërkesat për furnizim me municion në Ukrainë. Dërsa Brazili bën thirrje për bisedime paqeje, Ukraina dhe aleatët e saj thonë se një armpushimi me një hershëm do t'i lejonte Rusisë të mbajë territorin e pushtuar me forcë. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim në edicion orës 12.